Kryetari i Bashkisë Islame në Feriza i Bujar Hasani në një adresim me rastin e përfundimit të muajit të Ramazanit dhe kremtimit të festës së Fitr Bajramit, me mesazhe për paqe e tolerancë ka uruar besimtarët musliman. Bismillahirrahmanirrahim, të nderuar besimtarët e konfesionit islam, tashmë në ditën nesërme vjen festa e Fitr Bajramit, e cila pason Ramazanin, në cilin muaj ne qytetarët kemi agjeruar ditën ose jemi përmbajtur për të respektuar vëllezrit e motrat tona gjatë agjerimit. Zoti, pas përkushtimit të besimtarve në këtë muaj të bekuar Ramazan, ka para parë që të jetë fest. Kjo është festa e Fitr Bajramit, është fest në të cilën u urojmë të gjithë qytetarve tanë, duke u dëshiruar shëndet në bashkësi e lumturi në të dy jetët. Të rikujtojmë që kjo fest quhet festa e fitrit. Të rikujtojmë që kjo fest quhet festa e fitrit, pra quhet në emër të një obligimi fetar që më të pasurit u kanë obligim më të varfrë. Duke naftuar me vetë emërtimin, të jemi më të vëmendshëm ndaj njëri tjetrit, më konsiderues dhe që të japim kuptim pozitiv diversitetit të natyrshëm njerëzor. Zoti na bëf më të dashur, më të respektuar dhe më solidar ndërmjet vete. Paqja dhe mëshira Allahut qofë mbi të gjithë ne, ju faleminderit. Festa e Fitr Bajramit pason muajin e shejt të Ramazanit, gjatë të cilit, sipas besimit islam, agjërohet 30 ditë në shenjë sakrifice dhe përkushtimin ndaj Zotit.